Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha i ka bërë thirrje qytetarëve që të marrin pjesë masivisht në protestën e nesërme në orën 10 përballë parlamentit. Duke ju referuar skandalit McGonigal, Berisha tha se Rama duhet të vijë në kuvend dhe t'jap llogari pasi sipas tij. Vendin e ka në burg për shkak të implikimit në korrupsionin masiv për të lobuar kundër opozitës shqiptare. Gjithashtu Berisha denoncoi se Rama gjatë udhëtimit në Dubai takoi atë që e quajti ortakun e Olsi Ramës, Amant Josifin, i cili njihet për lidhjet e tij të forta me qeverinë. Amant Josifi është shpallur në kërkim pasi ka qenë pjesë e një skeme me call center, përmes të cilës mashtruan qytetarë me një vlerë prej 2.4 miliard euro. Sali Berisha gjithashtu ka paralajmëruar një protestë të madhe në Tiranë në 3 mars, ditën kur gjykata apeli do t'jap vendim për vulën e PD-s.